në stime. Unë do të tani shtruar dhës plot mundine. Në dridhje që rpiku, loti është të shekur. Ka frikë që do njerë, me të qasë të temë. Vone ka përpara ndjesi e mendim, di hatje e shpektuar, se më dotë këtë trishtim. Dhimbja kaloron në studit të shpirtit, Don Kishot i vetur, drejt infinitit. Ju rallje të zemë rëzimit qastin rogë, këtë herë trishtimin nuk e mbys një dotë. Vioni fluturimin një rrë të trishtimit, ju rahje naive të qastit uzimit. Le të jetë për qast, vejs mundesore, lore me kutimin, le të azorë për dore. Nderim për kutimin e ju mërë Prizrenit. Ftojmë Bedri Halimin nga Opoja që të na deklamoj poezin e ti, ndërko, le të përgaditet Myrvete Kabashin nga Prizreni që të na deklamoj poezin e saj. Përshëndetje gjithë adhuruesve, dashamirëve, fjalës artistike dhe personalitetit të Ymer Prizrenit. Poezia që do të lexoj sot titullohet Ymer Prizreni. Maj shkëmbi buroi gjelbrim, sytë e rinj i pushtoi me dritën e syve plot shkëlqim, rrugën e dritës e ndriçoi. Nga kuqedra e tërbuar ka herë, ndër të parët në valle ishë rështuar, ta ruaj të banin më shok të tjerë, sytë kuqedrës për t'ja verbuar. Më ngritin nderin e në përkembur, zogjve qerdhe u siguroj, nga korbi i zi që i kish trembur, e me kuqedren bënd të një loj. Valle në hilte në gojt të tyre, folje në madhe të shqipës në ndërtoj, ora e madhe u bë pasqyre, për jetë mbeti pararoj. Ju falënderoj. Ftojmë Myrvete Kabashin nga Prizreni, ndërkohë le të përgatitet Lulzim Hajdari nga Kuksi. Në sofrën shtruar, Ymer Prizrenit, një shikun kaluar zvarë të deshte e shkëtu, sot në sofrën shtruar o i mirë Prizreni. Në zgatarën e upoje sate, me idealin dryudhur në gjihë, rrugëtim të rebeluar patë drejt urqinit, rebel shumë do që rrugën e nisur. Kokën ka uzësa dhe u pesti krishtja fale, dhe kaf ka foli pas një shekulli, zbuloj bes e pabesi, edhe faqet e historisë hapi. Prandaj, gëzojmë nësot në sofrën tëmë të shtruar. Ishtë atë ndarë zgjende atin, po a bërë bashkë në sofrën shtruar të trojeve të bashkuara. Ju falem dire. Ftojmë Lulzim Hajdarin nga Kuksim, ndërkohë le të përgatitet Perikli Shulin nga Tirana. Përshëndetje, plisi, më pjët djali, papë më tregat. Që është aji që më banë në kohë? E më banë pastër, platë të bardë, mos për jardhe më tregon valë? Që është me jetë o zemër bardë? Që më pjëtë o për t'i madhë? Për së tërgjyshit tonë bekuar, në lanë plisin trasheguar. Është simbol i shqiptaris, në majtë malit është mbarue, me cifra bore e kemi punu, larkë i lirjani me udalu. Lapë malsorë dardane qanë, kush i thotë kësaj toke nanë, e mban kokë pisin e bardë, bujari të rëgën këta anë. Jemi të lashtë sa vetë jeta, e ka thanë që është kastrioti, po e themi dhe ne tani, plisi i bardh vjen për lashtësiz. Falënderit. Ftojmë Perikli Shulin nga Tirana,
Ndërkohë, le të përgatitet Recep Abazi nga Medveqa. Përshëndetje gjithë. Përshëndetje Kosova, përshëndetje Shqipëria, përshëndetje mbar troja shqiptare. Poezia ime titullohet Drita e Pashuar. Prizren, lidhje më përngjan ky emër. Dhe i merr Prizren do të thot. Burrat mbështeten rënd si Andoni mbi Çaju. Dhe të timat qaj në ret, blidh dhe shqipet kur mbi kur, hapën rrug dhe këtë herë, kalorësit me flamur. Blidh dhe shqipet në kuvend, në Prizren dërtojnë fole, besa besë dhe këtë herë, shqipe ishe, shqipe je. Vila jetet, sillin trimba me ndjendritur, delegat në Prizren, hush kepen shërbim të kombit, një pëtim për këtë vend. Nuk ka shqipe të cotuar, turkoman nuk jemi ne, as serb, as bulgar të tërbuar, derdhim qak për athe. Tregojnë stërvitur me pushke pen, në bekim një babat të morit, një bekim për këtë vend, për i lindje të kombit. Në Panteon këtë herë, y merë Prizreni fletë për sëri, Drita e lidhjes ishte nderë, drit në flamurin, kuq dhe zi. Faleminderit. Ftojmë Recep Abazin nga Medveqa, ndërko le të përgatitet Esat Loshaj nga Peja. Motra dhe vëllezër, të nderuara familje të dëshmorëve dhe të pjesëmarrësve në luftën lirimtare të Kosovës. Të nderuar artist të mëdhej edhe të gjithë të tjerët, përshëndetje nga Medveqa shqiptare. O shqiptar të Medveqës, ngritni zërin e ndërgjegjes, mos t'i ikim do të përgjegjes, Zot t'u dalim trojeve të Medveqës, mos t'i lëm në dorë të huaj, e çdo kush me to të luaj, na mallkon lisje kroni, na mallkon vendje trolli, sepse nesër bëhet vonë, mos t'a humbim vendin tonë, atë duhet ne t'a mbrojmë, kur nga dora mos t'a lëshojmë. Faleminderit. Ftojmë Esat Loshaj nga Peja, ndërkohë le të përgatitet Nebi Bunjaku nga Prishtina. Përshëndetje për të gjithë. Poezinë që do të të lecoj quhet Të Patathan. Të patathan e moj smuar me kan ethët e fjales, me pluhrin e arresës. Ti spidoje pusheshjen hynor, unë i krisur, ti me lmes, je për mua këng e shpres. Në bibliotekën time, nga Homeri të Borhesi i kam miq në vitrinë. Ligjëroj në gjuhën time, time djelloj në çdo stim. Nuk ka netje, asuri, me ta plore po vendoj. Ma plëtson çdo kësheri, kur nga mendja si lërgoj. Mje kërbardhë gja Homeri, gurim dritën nga lashësia. Kallin e trojës në banë përdore, si kur vetë mitologjia. Edhe dandja del nga ferri, nga dëshkime i tërshtuar, Cervantesi me Kishotin e aventura dashuruar. Në fantazman luftë Shakespeare-i, i sfilitur nga lëmëria, mret Hamleti viktim krimi i elmur nga pabesia.
Tartuf Makuti, gatë mbuluar, edhe cergën djegën dhe në dhëmë. Falë, në këmë. Të lumë dora që omerë, dhëmë nga lumi paske nxjerë. Në balë yesh në rëndjosin, kadareja shpil gujarë, që i ndezur në drinë naimi, plan me gjendit zemër vrava. Fjale atyre në këta shpirti, me në ndritur gjenial, si vetë zotat e Olimpit, general, bi general. Nga diasporat, na deklamoj poezinë e saj. Zgjeda një poezi për nënën. Çka është më e vlerëshme se diamantët? Janë ato dy sy të katërt që mbi mua vun shikim të parën. Është nëna ime, ajo që më lindi, ajo që vuajti, të më shohë si jetoj, të dua hynisha ime. Pak rilaks me sofrës poetike. Regulorja manifestimit sofrë e mërë Prizrenin, në nënin 14 parash edhe qmimin mësafiri deri i sofrës. Qmimi i cilin dahet nga një personaliteti që për vite me radhë ka kontribuar në rritjen e këti manifestimit. Bordi i manifestimit, qmimin, mësafirin deri i sofrës, këtë vit janë dhënë ish kryetarit të Lidhjes së Shkrimtarëve të Kosovës, i cili për 3 mandate rresht i dha krahun edhe rritjes së manifestimit tonë. Njeriu që, me aktivitetin patriotik, bëhet halka më e rëndësishme rezistencës kombëtare për liri me synim të bashkimit kombëtar. Pra, çmimi ndahet bac Adem Demaçit. Çmimin do të ndaj drejtori manifestimit Sofra Emer Prizrenit, Zotri Ibrahim Skenderi. Ndarjen e çmimit do të shëshrojnë tingujt e ëmbër të flautës ekzekutuar nga nxënësja Anila Beçaj. Dëgjuat me rregullorin e manifestimit është paraqart që të jepet një çmim deri për një mysafir i cili ka kontribuar në rritjen e manifestimeve. Meqense ky është edicioni 12, sikur thënë, dhe gjatë gjithë këtyre viteve dikush ka ndihmuar më shumë. Prandaj kemi vendosur që këtë çmim si vjet t'ia japim bac Adem Demaçit. Baca dhe Demaçin është të tepër të flasim ne këtu, sepse vetë nominimi i ti për çmimin Nobel, fletë mjaftë. Ndërkaq, ne mund të themi vetëm motivacionin pse ndahet çmimi. E tha dhe paraforcja, në fakt moderatorja, se çmimi ndahet për një personalitet i cili ka kontribuar shumë në rritën e manifestimit dhe zhvillimit e tij. Ndërta si kryetari i Lidhjes së Shkrimtarëve të Kosovës, që nga viti 2005
dherë në 2009, Baca dhe në Demaci ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, pra ndaj këtë çmim do të jepet Baca dhe në Demaci. Ai sot, për shkaqe shëndetësore, nuk ka mundësi të jetë këtu. Çmimin është dashur ta marrë një shok i tij, një bashkëvujtës i burgjeve, një poet i njohur, zoti Vezir Ukaj, i cili fatkeqësisht mbram, që nga mbram gjindet po ashtu në trajtim mjekësor. Prandaj në orët e vona të mbrëmshme më ka dërguar edhe këtë mesazh. Pjesëmarrësve të manifestimit letrar kulturor Sofra Ymer Prizrenit, zgatar i Opojës Shaf. Kolegë të nderuar, për shkak të gjendjes sime shëndetësore, ju njoftoj se nuk mund të marr pjesë në manifestimin Sofra Ymer Prizrenit, që nesër mbahet në zgatarjen e lavdisë historike. Prandaj, duke ju dëshiruar punë të mbarë dhe suksese të tjera, përzemërsisht ju falenderoj për ftesën dhe mirëkuptimin. Me konsiderat Vezir Ukaj. Zoti Vezir Ukaj, pikrisht lidhur me këtë çmim dhe Bacën Adem, ka pas të lexoj një poezi të cilën na ka lut, nëse ka mundësi ta lexoj dikush që i është kushtuar po ashtu Bacën Adem. Poezin kësaj radhe do ta lexoj Zoti Bedri Alimi, dhe eftoj të marrë fjallë. Kurse plaketën Bacës Adem në një delegacion nga Sofra Ymer Prizrenit do t'ja dërgojmë në Prishtinë. Në përndirë. Vezir Ukaj është bashkë luftetar i Adem Demaçit. Titulli i poezisë është Alo Adem Demaçi, shkruar në greve në Uris të punëtorve të relindjes për mbrojtjen e fjalës Shqip. Me dhëmbje shpirti lëshove receptorin, jeta do të vdes, do të jetoj jeta, do të mbjetoj vdekjen. Zotin andihmoft, zemër madhi im, provimi randë, jetë vdekje. Fjala mlethe vërtet fatkeqe në pritje në ditës e nesërme, dhëmbja shpërthen rënë pas rënë, historia s'mund të nxirret të tregë. Admirime, ofshama, shpresa në përtela, bisedojmë me dhëmbje shpirti, me gjuhën e jetës, me gjuhën e lirisë, bërkthat me dhëmbje lukthi, në djepin e dhëmbjeve për kundet Kosova, 2 qershore 1993. Poezia është jashtë konferences për shkak të mungesës së autorit. Vazhdojmë me sofrën poetike. Poezinë e radhës të 11-ën do ta deklamoj poetja Naxhie Doçi nga Prishtina. Faleminderit, përshëndetje për të gjithë, urime për këtë organizim kaq mrekullueshëm dhe dinitoz e historik. Histori e përflakur në mbretësi. Emërtimi i ndeshësi e zgatar, shtigjeve sublime të Opojës trime në sharrin strungullar. Hije të kas ka lipje në bronz i merë bej Prizreni, rë një thellë krenari këti vendi, me rëzatim për tritës në shpërtim drite. Emri ytë në përmasa jete, Haxhi Ymer Drimi, bëmat në tela lire daldisur me këngën sag në flamur shkap. Hije historia për flakur në mbretësi, dehur në etin e pashuar të përmallimit, për furor me besë shpres, mbi porta hartash dhe skicuara. Bekimi që shpërthen në frymëzimin e devur, për frymarrje të ndezur në tyri e kokash të vonuara. Me ty busqeshi hofë shumë stina, urtësia hynore me ngjyra shpirti, në begatim vrullër sublime, me flakrim spektri harkuor, mbi leon arbëror. Ëndra ma trazoj thekshëm për gjumjen,
gjenësinë e jetjes për zgjimin që të frymoj prak ndezur në prak hagu, në thurje fjallësh, thetsisht më zemër për ty, Ymer Prizreni, të sarë pa funësie në pëllëmbën e jetur për ngrëfësi, prizi shquar e atletar, mësusi popullit e luftetar, vrullësht të ndezura në përmote. Kënga për ty, buqet hofshëm, derdhu në komponim, jegu në përplasje kumbuse epokave me pafunësi frimzimi. Faleminderit shumë. Zotrin Abbas Qengaj nga Opoja, ndërkohë le të përgatitet Zotri Ilan Berisha nga Prizreni. Përshëndetje për të gjithë, me që poezia ime është e botuar në një përmbledhje lule në Zinov, kujtoj që nuk është e ullës të konkuroj edhe për ndonjen nga qmimit. Faleminderit. Baladë. Në leun tonë cicërim e zogjësh mërgjimtar të bënuar, blerim luadhësh lullzim vendi kërbet qartë harruar dhe të huaj. Rritëm femit pa ecër në djep të lashtë para gjumit, me foton dorë, të shkrehur në vaj nënat, malkojnë fatin e tyre të zi. Ninullat, përralat, në prajrë të gjyshës, tregojnë vonesën i një shtektari në thimët. Thonë se lindi sot trashëgimtari trashëgoj strajcen që soli eshtrat e babajt të ti. Faleminderit shumë. Ftojmë zotin Ilan Berisha nga Prizreni, ndërko le të përgatitet Raman Hyseni nga Bujanovci. Përshëndetje, ne që rastit të jem në rolin e juris, edhe poezia ime është jashtë konkurencës. Kristalet e fjales, pëlcasin shkëlqimet e trazuara tek në lidhen në ai ka mendimesh në fjallën e sërnesërmes duke ndritur për balin e njom të adheut. Me copëzat e dritës e mendimit nga etja e shpirtit të bardhë, dhe nga zjarë i pashuar në gjoksi i kompozojmë këngët e sërnesërmeve, sa dhimë shumë piqen si në helë. Muzat e mendimeve, lindin dunshëm nga unë si copës a kristalesh, mbi shpirtin e barë të letrës i vullosin ditët e përpëlitjeve tona tek mindriqoni të nesërmeve. Me shkëlqimin e muzës e mendimit në përvargje fjallësh, shkëlqeni si margaritar drite në shtektimet e sërnesërmes, ju mindriqoni udhët e stinëve të barda që po agojnë. Faleminderit. Ftojmë zotin Raman Hyseni nga Bujanovci, ndërkohë le të përgatitet Rabie Pytyçi nga Prizreni. Tokës e Zotit për dhimbje që kam për mungesën e ditët me radhë për ty o nën kam shumë malë. E mësova bashkë me ty nën, e thëja se bota pa ty s'ka vlerë, unë jam biri ytë, krenosha gjithmonë nën për ty rrimbi ndjejë. Duke qarë linda në prerin tënë, e sot po duke qarë me le, sot nën qarë mbi varin tënë, në jetë s'kishtë ndari më të vrëndë. Në të cilin, tash ftoftësi, e ditët prap freskojnë biklimin, nga zemra në nuk të nxerë, se shuar të tërbisia dashurin. Halar në mundi me bëj, se nuk bëra unë gjithë shka për ty, ti me dhe shpirë nga shpirët i jotë, e shpirët i jotë u përjet i qitë në përjetësi. Përjetë. Ftojmë Rabie Pytyçi nga Prizreni, ndërkohë le të përgatitet Muharrem Kastrati nga Peja. Përshëndeti vlejzërë motra shqiptar nga gjitha troje, përshëndeti ju rinderuar.
Poezia ime në dilemë, bojën pejtë. Boje spende një shkri në vazë të shpirtit tim për ty. Dëshira ime është të bëhëm binjak, të mbetësh këtu në zemër, si një rrezë e artë që lëshon dielli. Ku ndriçon në çdo derë dhe në konak. Ti o Zot, ti o yll polar me ndriçim. O Zot, kënd ta shijoj sot, këtë sofër, kur përalla prek jetën mes teje dhe meje. Këtë zgjedh, o shpirti im, pjatën apo zemrën dashuruar, zemrën mora për adrenalinë ndërdeje. Ju faleminderit. Ftoj mua Rem Kastratin nga Peja, ndërkohë le të përgatitet Shefqet Dina nga Gjakova. Përshëndetje nga të gjithë. Unë jam me prijardhi nga në Muralë. Përshëndetje nga komuna Kamenicës. Jetoj në Prishtinë. Poezia ime titullohet Shpata e Damokleut. Shpata Damokleut në qëndrën mbi kokë, kujdes, përëndit nuk duhet të mëruar, në zëshevi mëre të uruar. Pra, kush duhet të jemi? Struc me kokën e zot, apo Hamlet vërtet e zot duke i dal. Kur fati ynë varet, nga një qime bishtkali që mban këtë shpat të rënd, po bëm levizjen e gabuar, koka për dhe u shëm. Faleminderit. Ftojmë Shefqet Dinën nga Gjakova, ndërkohë le të përgatitet me di Krasniqi nga Malisheva. Përshëndetje përfaqësues të mendimit shkencor dhe të fjalës së bukur artistike. Unë do ta lexoj një triptik, të cilin e fillova në Gjakov, e vazhdova në Tiranë dhe përfundova pak aportën në Zgatar. Triptiku im titullohet I këndoj muzës. Dritë në tërmuzgu, apo hijet të zgjatra dhe filonin në valën në podium për qjellë në muzika morfe. Ato hilëshin, për drilëshin pa takë, rritën i sregulluar. Ku a humë bërboshe, as një fjallë, as një rohe zemre zëmë të si. Vizëllim dritë oni, zhurëm, zgërdim për vetës, kaos. Mungoj e shekë së deti, kalove harqët e gjberit për te 7-7 grykave të bardha, këtu dhe një gjellë. Me erdhë dhe një natë me endrën ti me zgjuar, me preke trupin me aromen e muzgut të parë, me një da oktove me preke qokësit e ngrota, me ndezë e mallin me ujflokën e lagur, me dridhët të tërin, me posqeshjen të tënë dhe valilomi. Fletë bardha dhe ndjesin, angë të vesa shtohej, në pasyën e ujliqeri dridhë një hije e bardhë. E pyta djelin allegorik, anë këthin të mazoj, kaltërsia valëve të dehura liqenim tim të razoj. Zgjatë të adorë në lagur në dritë për cilirë në liqenit, djelin zori syrin nga thënsi e ti. Freskia drithëroj malin, e për të gjokësjeve të gufura që prekshin të gifur këtu të liqenit. Një dërbardha të ndohet, krithur nga lopës jim, mungon të mulla eves në kopshtin e Adamit. A tjenë në thënsi, një barkë ndjetë në tonte. Pas lënë të gjurëmën kryqëzuar me hijen time. Nga ujtë thjelë të liqenit, kje bardha ngriti kohë, në sytë e min nga zëlluës, silueta jote më shfaqë. Ju faleminderit. Peshqit me nejtë në pru, i ka hidra i që malkum ujit, e peshkatar të i prit tili i parje që të kryt, për me kapsi me pasfaj, e me denu me therit të mershme. Po e shra që proni po mërzitët, A mush me letrat njerëzve që lypin ndryshim të fatit, pilivesat vetë mbytu në amasi shpresa ju ka që rruhet netve të brishta, prej jargëve të pare së shpërlame, gjujtën papik djerësës, prej berlogu të kalbun që banirë gjenazës. Proni në ka shajt nan e në babë,
në kam tures ka shkru parullat pa moralshme, mas ne i ka rfy paralisit për të vërtetat tona. E ka lujt kryt dhe ka vjell buken ton të përmendun e të përfolun.